Rehabilitimi i Kodër Vilës dhe zonës së Curilave pritetenis vitin e ardhshëm, megjithëse është muaj dhjetor që përkon me muajin e pyzimit, Ministria e Mjedisit nuk ka planifikuar asnjë ndërhyrje në zonë. Drejtori i politikave mjedisore në Ministrinë e Mjedisit, Pëllumba Beshi, shprehet se projekti është ende në fazën e diskutimit dhe implementimi i tij mund të bëhet vetëm vitin e ardhshëm, por nuk bën të ditur kohën se kur do të nisë dhe në çfarë do të konsistojë në të vërtetë ky projekt. Këto janë projekte që do të zhbatojmë në vitin tjetër. Ne jemi dhe aty jemi në fazën e përfundimit të projektit, të gjelbrimit dhe të projektit inxhinierik për mbrojtjen kundër erozionit dhe vitin tjetër besoj do të fillojë zbatimi i tij. Ka dy objektiva kryesor. E para është për të bërë investime për të ndaluar shqitjen e dheut dhe erozionin që është mjaft i dukshëm, mjaft problematik në atë zonë. Dhe e dyta është për ta gjelbruar, për ta bërë një zonë atraktive ashtu siç duhet jetë. Zona e Curilave është një nga më të frekuentuarat nga qytetarët dursak dhe jo vetëm në të gjitha stinat e vitit. Për këtë qëllim, rehabilitimi i faqes së Kodrës dhe frenimi i fenomenit erozionit është një domosdoshmëri për të rikthyer pamjen e dikurshme të gjithë zonës.